Pozita e Mirditës, Shalës e Shoshit në shtetin osman. Gjatë gjithë periudhës së sundimit osman në Ballkan, qeveria turke nuk mundi të nënshtronte disa vise malore, të cilat përmenden në histori dhe në literaturën e huaj si vatra të fuqishme të qëndresës në Shqipëri. Mirdita dhe Dukagjini njihen si dy treva tipike që nuk paguanin taksa e detyrime si vendet e tjera. Këtë e vërtetojnë dokumentat zyrtarë osmanë që nuk mund të dyshohen si mungesë vërtetësie. Pushtuesit osmanë nuk janë pajtuar me parimet e këtyre vatrave të lira në malësinë e Shqipërisë Veriore. Prandaj nuk ka asnjë akt zyrtar të shkruar që vërteton autonominë e Mirditës dhe aq më tepër për viset e malësisë së Dukagjinit. Është plotësisht e dokumentuar se pushtuesit osmanë e mbanin Mirditën dhe malësinë e Nënbajrakëve të Dukagjinit të rrethuar, duke i zënë të gjitha shtigjet e hyrjes e daljes, duke i mbyllur të gjitha tregjet. Mirdita si kusht për ruajtjen e autonomisë në luftën turko-venetine me 1696, dërguan një kontingjent trupash në ndihmë të forcave turke dhe këtë privilegj mirditasit do ta ruanin në këmbim të dërgimit të kontingjenteve të armatosura në luftra që do të bënte perandoria. Është fakt që Bib Doda, babai i Preng Pashës, me 1884 ndihmoi kryeministrin turk Reshit Pashën për të shtruar Toskërinë. Gjithashtu Doda shkoi me 2000 mirditas kundër Malit të Zi, përkrah Ymer Pashë Farukut. Në luftën ruso-turke të vitit 1853, mirditasit rreshtohen kundër Rusisë. Pas vdekjes së Bib Dodës, i biri i tij vetëm Preng Biba u arsimua në Stamboll dhe mori detyrën e Kajmakamit dhe gradën e pashait. Preng Pasha i vetmi pasha katolik shqiptar, një figurë komplekse kontradiktore që ka kaluar nga kumbaria në armiqësi me osmanët, nga vasaliteti në rebelizim, për të cilën është nënshkruar më se një herë. Mirdita vinte e treta në hierarkinë osmane të vilajetit të Shkodrës. Të parët ishin Bushatlinjët, sunduesit e Tophanës që thuhet se rrjedhin nga Gojani i Mirditës së islamizuar dhe të devotshëm ndaj politikave perandorake, me përjashtim të Kara Mahmutit. Hoti ishte i dyti ndër të gjithë malet e vilajetit dhe për këtë ofiq bajraktari i tij pranoi të ndryshojë fenë, ndërkohë që i gjithë bajraku mbeti katolik. Turqit nuk arritën dot t'ua ndryshonin fenë hotjanëve, të cilët nuk u shtërguan dhe as nuk u joshën dot. Turqia gjithashtu kishte interes t'i kishte si mburojë ndaj pretendimeve malazeze që lakmonin toka shqiptare, tashmë nën zotërimin osman. Mirdita vinte e treta e cila kishte luftuar për turqit në të gjitha luftrat e zhvilluara, ndërsa Dukagjini vinte i katërti në këtë hierarki dhe natyrisht Shala, si bajraku më i madh, më potent, njihej nga administrata turke si kryebajraku i Dukagjinit. Pushtimi osman pati pasoja fatale për Shqipërinë. Pozita e paprivilegjuar e Dukagjinit në vilajetin e Shkodrës ishte shprehja më e mirë e panënshtrueshmërisë së kësaj treve ndaj pushtimit turk, që në krahasim me Mirditën ishte akoma më rebele. Dukagjinësit kanë luftuar përkrah Kara Mahmut Bushatliut në aventurat e tij ushtarake, sepse ky ishte i vetmi Bushatli që i përkrahu katolik malësor dhe luajti bukur me legjendën e Mirditës, Shalës e Shoshit, duke përdorur si karakter në favor të vet, kur mburrej me origjinën e tij mirditore. Të vetmen tentativë që bënë turqit për t'i rekrutuar më të mirë dukagjinësit si ushtarë të zot në ushtrinë e tyre, ishte përpjekja për t'i bindur bajraktarët e Shalës, Shoshit, të shkruanin djemtë e tyre me rrogë, pa shërbyer asnjë ditë në ushtrinë osmane.